Kryeministri Edi Rama ka pritur në kryeministri presidentin francez Emmanuel Macron. Rama tha se është privilegj i veçantë që mikpritëm dje samitin dhe se marrëdhënia me Francën ka hyrë në një fazë të re. Është një privilegj i veçantë që Shqipëria mikpriti komunitetin politik evropian dhe patjetër është një privilegj i veçantë që së bashku me presidentin dhe një grup vendesh e kemi shtyrë këtë projekt të komunitetit politik evropian në pikën ku tani më ka konsensus të plot nga të gjithë vendet përbërëse. Presidenti i Francës Emmanuel Macron, gjatë konferencës së përbashkët, theksoi rëndësinë e Shqipërisë në procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe rolin e saj udhëheqës në rajon. Dhe ju falenderoj për organizimin e CPS, që është samiti i parë i bërë në rajonin e Ballkanit. Faleminderit për këtë, për pritjen tuaj, si dhe për vazhdimin që do bëjmë së bashku. Ju e thatë që marrëdhënia jonë e dyanshme është e strukturuar ndërmjet disa ambicjeve, së pari, sepse në vjeshtën e 2024 filluam dhe po merr formë. Në të vërtetë, ne kemi vendosur së bashku në atë moment për një politikë inovacioni dhe bashkëpunimi të shtrënguar. Jam shumë i lumtur që pash promocionin e parë të shkollës 42. Macron gjatë një konference, po ashtu ka komentuar mbi dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, duke theksuar rëndësinë e përparimit konkret dhe të vazhdueshëm në këtë proces. Udhërëfyesi është shumë i qartë dhe kemi kaluar shumë kohë me dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. BE-ja është legjitime për të kërkuar që të ketë avancime konkrete mbi çështjen politike, mbi zgjedhjet e komunave që nuk kanë qenë të kënaqshme, për çështjet e sigurisë. Kjo është e njohur, nuk ka asgjë të re. Mendoj që ekzigjenca nuk është humbje besueshmërie, duhet të dalë nga kjo ballëpërballje që bllokon situatën. Unë uroj që javët e ardhshme të rifillojmë dialogun edhe me Prishtinën dhe me Beogradin, sepse secili vend është përballur me vështirësi politike, sociale, për të mundur të bëjmë avancimin. Është e rëndësishme për gjithë rajonin.